mjafton rritja e çmimit, rritja e TVSH-s me rritjen e çmimit, e vlerës që fitohet me TVSH, dhe qeveria të fitoj të pakten 320 milion dolar në 3 muaj. Dhe këto, jo që s'ja u kthen me indeksim të pagave qytetarëve, por me një kurajo kriminale, me një cinizëm ekstrem, sjell me urgjencë dekretin në parlament dhe i ndan me klientelën. Po në qofë se ti, i shef qytetarët e tu, që e blejnë tre herë më shtrejt vajnë, se sa 6 muaj më parë, që e blejnë vezën qumshtin zarzavatet, ti s'mund bësh kur, ti akti i parë nërpret të gjitha punimet, dhe i letëson këta njerëz mos djenë dhimje. Punimet presin, po punimet nuk presin, se parat ndahen. Punimet nuk presin, parat ndahen, midis atyre që kanë fituar tendrat me 99.9% dhe qeveritarve që u kanë dhënë ato tendra. Pra, në këtë aspekt, sirenat e alarmit po bie në çdo familje, po thuaj në çdo familje shqiptare. Të gjithë presim nga ne. Çfarë përgjigje të japim ne kësaj qeverie? Kur do të japim dorët ne kësaj qeverie? Kur do të dalim Zot? Si duhet t'u dalim vjedhjeve shpërdorimit të një regjimi monist, sa do lejojmë ne që të vazhdojnë të ripen, të vidhen, të varfrohen në këtë mënyrë qytetar shqiptar? Ne i përgjegjës. Në qofë se opozita do kështë qenë në lartësinë e duhur, në mision e vetë, Edi Rama do mund të ishte kur sot në pushtet, do ishte në burgë për vjedhjet që ka bërë. I dënuar ndoshta edhe 50 vjet, duke jam në së bashku.